Mësojeni diturinë, por kurrë nuk do të paguheni tek Zoti përderisa ta zbatoni atë. Në jetë njerëzit u ngjajnë fjalëve, po të mos i vësh në vendin e duhur, e humbin kuptimin. Tek Allahu është shumë e urrejtur ta thoni atë që nuk e punoni. Tha ai arapi i ndershëm Haxhisë tonë i tha se dera e Qabës e kishte shti, e kishte shti cigaren për me luna u s'po femen gati maqinën n'dorë e kalli. I tha ai muslimani pika kon ku me dit, tha haram, haxhi, haram, i tha haram cigarja te xhamia e pejgamberit, te dera e Qabës, haram, haxhi. E ki dish me u mbrojt. Tha, Hanefi, ki Hanefia. U mbrojt ki, kujtoi se e bitisi punën, tha ki. Se unë e ban me pi haram për ato qertë. O vllavi jem i dashur, mbi kejtat, mbi kejtat, islam është edukat.